Zbulohet vetë vrasja të arrestuarit brenda komisariatit. 4. Mbi vdekjen e Bardhyl Balliu, 36 vjeçarit nga Kavaja, u hodhën disa hipoteza. U tha se ai vdiq nga keq trajtimet e policëve, më pas u tha se ai vrau veten. Sot, krerët e policisë sharuan se si vdiq Balliu brenda qelisë. Ai, ndaluar nga policia 2 ditë më parë në Kavaj, i dyshuar si autor i një vrasje, ishte transferuar në Tiranë për mungesë hapësire. Por në komisariatin 4 të kryeqytetit ai ka jetuar vetëm një ditë. Sipas hetuesve, Balliu bashkë me një shtetase tjetër ishin autorët e vrasjes së një të moshuare. Ata të dy ishin të bindur se nuk do të zbuloheshin nga policia, pasi nuk ishin larguar dhe nga qyteti i tyre. Ndaj arrestimi i tyre i befasueshëm brenda në qytetin e Kavajës i ka tronditur thellë. Balliu bashkë me të arrestuarin tjetër janë sistemuar më pas në qeli të Ndara. Sipas krerëve të policisë para izolimit, Balliu ishte kontrolluar imtësisht nga policët Gardian. Por syrit të tyre u ka shpëtuar rrypi i holli tutave që ai mbante. Grupi hetimor që studion shkaqet e vdekjes së tij sqarojnë se Balliu, duke mos pranuar dot faktin e zbulimit të tij si autori i vrasjes, ka vendosur të vetvritet. Ka hequr rrypin e holl dhe e lidhja të pas shafe, e më pas pjesën tjetër e ka shtrënguar në hekurat e qelisë. Vdekja ka qenë më një heshtme pasi rrypi i holl ja ka bllokuar frymarrin shumë shpejt. Sot drejtuesit e policisë shqiptare, duke e quajtur ngjarjen akoma në hetim, nuk thanë se do të ndalohet ndonjë policë në lidhje me vrasjen. Është e dyta herë brenda pak ditësh që të arrestuarit vetvriten brenda qelive.